Giganti i automobilizmit koreano-jugor Kia Motors ka prezantuar në Shqipëri modelin më të ri të Kia Sportage 2016, cilësuar si një prej fuqistradave më të kërkuara në tregun botëror të makinave për përdorim në rrugë dhe jashtë. Kia Sportage i ri vjen me një look krejtësisht të rinovuar dhe me shumë risi teknologjike. Përveç dizenjos, ku është investuar shumë, konstruksioni i kësaj makine është i veçantë. Është i prodhuar me çelik të një cilësie shumë të lartë, gjë që rrit shumë sigurinë e automjetit. Përveç kësaj, janë bërë ndërhyrje edhe në pjesën e brendshme të interierit, ku janë përdorur materiale me të një cilësie shumë të lartë dhe të shtrenjta. Gjë që ka rritur mjaft kërkesën edhe vështirësinë e prodhimit për të plotësuar këtë kërkesë. Viti 2015 konsiderohet si viti art për kompaninë lider në Korenë e Jugut, që arriti të shesë 3 milion makina, duke u renditur në katërshen e partë automjeteve më të kërkuara në të gjithë globin. Shohim reagime mjaft mira nga shumë përdorues të Facebookut dhe efektivisht janë bërë dhe shitjet e para. Janë mjaft kursimtare efektivisht, bile janë avantgard e markave të tjera në këtë drejtim. Me të gjitha karakteristikat më revolucionare të një furistrade 4x4, Kia Sportage vjen në Shqipëri me një çmim super, vetëm 26.500 euro, duke konkuruar dukshëm me çmimet në Europë dhe në Ballkan. Ne mbajmë një marë shumë të ulët për ta bërë sa më të përhapur në tregun tonë. Modeli i ri i Kia Sportage është prezantuar para publikut shqiptar gjatë edicionit të tretë të Panairit Automoto Show, organizuar nga Iceberg Communication. Në aktivitet për më shumë se 22 vitesh në fushën automobilistike, Artinel 95 SHPK është kompania e parë distributore zyrtare në Shqipëri e një marke prodhuese automjetesh dhe aktualisht përfaqësues zyrtari markave Kia Motors, Suzuki Motor, Mahindra dhe SsangYong.